Mirëmbrëma të gjithëve. I ftuari im i parë në emisionin e sotëm është deputeti i Partisë Demokratike, zoti Tritan Shehu. Zoti Shehu, mirëmbrëma, faleminderit për anë ftesën. Kënaqësi gjithmonë. Sot po përdor termin ju përdorët një prov force. Do në dukej sikur Selia ishte një domen i kontroluar të rësish nga Basha dhe nga pasuesit e ti, ndërsa ju që umblodhe të shtunën në kuvendin e jashtëzakonshëm tek Air Albania, duket sikur nuk guxonit të hynit në selin e Partisë Demokratike. Si shkoi dita e sotme? Keq, po ky vizioni juaj është një vizion surreal. Forca e një partie nuk është godina, nuk janë dy zyrat. Forca e një partie është antarësia e saj. Janë njerëzit e saj. Janë delegatë e saj që mbushën të stadium ditën e shtunë, në atë mënyrë. Ata të tjerë të ftuarit që erdhën, që mbushën katrin e dytë të stadiumit, a është forca, a është partia. Partia janë njerëzit. Partia nuk e bëjnë as dy, as dyret, as muret, as kariket, kuret, kryetaria apo të tjerët. Partia e bëjnë njerëzit. Një parti e cila nuk ka njerëzit, sa do godina të shkëlqyra që tjetë, është destinuar dështoj. E kanë provuar shumë parti në botë të gjë. Kur kanë humur njerëzit, i kanë ngelur vetëm godinat dhe kanë mbaruar. Fatmirësisht, Partia Demokratike tregoi që ka njerëzit. Njerëzit janë ngjallur. Njerëzit kanë filluar besim. Njerëzit kanë filluar të dialogojnë, edhe të debatojnë ministrat, që mirë kjo, edhe mendime të ndryshme. Gjë e cila u duk në gjithë të periudhën e fortore së zotit Berisha, e cila i dha një gjallërim dhe një lëvizje të veçantë PD-s, por që u formalizua ti me radhë me kuvendin e saj të madh. Atë ditë ku ishte edhe kusha atmosferike të ndërtit nuk ishin shumë të mira, ishin mjaft të qija. I ziri të regoj pikisht të gjë. Që njerëzit, Partia Demokratike, ka dëshirë, ka nevoj të rindyshoj, të reformohet, të zhvillohet, të zjerohet dhe të kthehet në një forcë të madhe politike përsëri të kohëve të saj më të mira për të kundërvend këtij regjimi. Çfarë diskutuat? Ishte një akt formal shkuarja juaj sot në seli? Jo, shikoj, ishte një apo do në morët vendime. Do të them që ishte një akt as formal, as jo formal, padyshim që morëm vendime, do ja u them me vendimet po doni. Po, çfarë vendime u morën? Por ishte një akt i natyrshëm. Ky komision i cili është ngarkuar të ristrukturojë partinë mbasi kongresi vendosi shkarkimin e kryetarit të partisë, që nuk është më, s'ka më partia kryetar, shkarkimin e kryesisë që s'ka më kryesi, si till dhe këto edhe forumi që mblodh dje, që u tha që mblodh dje, Këshilli Kombëtar nuk mund të mblidhet se nuk ka kushtatëresi, aq më shumë që Kuvendi ka thënë që të gjithë forcën në këtë periudhë deri në 20 mars të vitit të ardhshëm e mban Kuvendi që është i mbledhur dhe ose nëpërmjet komisionit të ngritur. Pra kjo është rregulli i lojës. Pra në këto momente ky komision i ngritur sot bërim mbledhjen e parë të tij, mbledhjen e parë formale të tij. Dhe si ti, ku mund ta bënte tjetër përveç në selinë e Partisë Demokratike? Në shpinë e demokratëve, në shpinë e të gjithëve neve. Prandaj ne vajtëm shumë qetësisht. Vajtëm vetëm nëse ishim 27 veta sot, duket se mungonin një ose dy. Vajtëm hym në selinë e Partisë Demokratike, normalisht vetëm fare ishim, s'kishim asgjë tjetër me vete. U futëm në sallën e vogël të mbledhjeve, se në një sallë tjetër ishte deputeti Basha që kishte një takim me njerëz të tjerë. Pati rezistencë nga pala tjetër? Jo, dua të jem shumë i sinqert, nuk pati. Nuk pati rezistencë. Ne hym drejt në sallën e mbledhjeve, zhvilluam mbledhjen tonë, diskutuam për një program veprimi të këtij komisioni në periudhën e shpejtë saj, veçanërisht deri në referendumin e partisë që është në datën 18 ditën e shtunë, që është referendumi i partisë për të konfirmuar, për të ratifikuar një nga vendimet që mori Kuvendi, që është shkarkimi i kryetarit të partisë. Pra, meqense kryetari i partisë është zgjedhur me mënyrën një antar një vot, ajo gjykua që është më e mira, më demokratike, më transparente, më në përputhje me parimet e demokracisë, mos mjaftohemi vetëm me shkarkimin e tij në Kuvend, i cili ishte është i mjaftueshëm nga ana e statutorëve se Kuvendi është sovran, por t'ia delegojmë të vendim për ratifikim antarësisë partisë në referendumin që do bëhet në datën 18 dhjetor
ditën e shtunë në të gjithë Shqipërinë, ku e gjithë antarësia e PD-s do japë mendimin e saj në votimin të fshehtë. Një antar, një vot, të gjithë antarësia, pra, a është dakord me vendimin e kuvendit? Si të organizohet ky referendum, kur degët e Partisë Demokratike nga 71, vetëm 11 kontrolloni ju? Kryetarët e degëve të tjera don janë dolën për krah zotit Bashës. Po degët nuk janë kryetari. Degët, unë thash, partia nuk janë kryetarët, as sekretarët. Partia janë masa njerëzve. Janë ata mira delegat që mbushën stadiumin, a ditë. Erdhën vetë. Erdhën mira delegat që mbushën stadiumin. Pra, kjo është një divizie e ndyshme nga e të tjera. Si të kongresi vetë, është një divizie që nisi nga poshtë lartë. Pra, nuk nisi kuvendi, nuk u bë. Një kuvend që u thirë nga kryetari, apo kryesia, apo këshilli kombëtar. E humbën kohën ata për ta bërë të gjë. Mund ta bënin për para. Absolutisht, duhet ta bënin bile. Por nuk e bën. Humbën shansin dhe mundësin. Që në momentin që u grumulluan firmat, që në momentin që u mblodhën numra kërkesat e bazës, kjo prevalon. Dhe s'mund këtë tjetër gjë. Pra, kuvendi kësaj radhe u thirë nga antarësia, ndyshe nga e tjera, kuvendi u thirë nga një numri i madh delegatësh, dhe në kuvend ishte një numër shumë i madh delegatësh. Dhe kuvendi mori vendimet me një votim të gjerë dhe me majorancë të gjerë për ato që mori. Dhe tashi ky vendim do ratifikohet në degët. Edhe këtë element, këtë tashi element, organizimin të referendumit e ka mbi kuriz komisioni i krijuar. Nuk kam më punë tashmë as kryesisë qendrore, as jo qendrore. Këtë organizimin e ka marr komisioni i krijuar, se kështu ka delegoar kongresi apo kuvendi që është sovran. Pra në këtë mënyrë është ky komision i cili sot ngriti komisionin qendror të organizimit të referendumit me disa kolegë, si të tillë po ngrihet në çdo deg komisionet lokale të referendumit dhe të organizojnë referendumin e antarëve të partisë, ku si çdo antar partie do shkoj të marri atë votën e vetë, të vendosin në mënyrë të fshehtë se si do të votoj po apo jo për këtë atë që thash pak përpara, dhe ta fusin kuti. Pra, është një mënyrë organizimi absolutisht demokratik. Kush e certifikon don votën e antarit don, se mund të shkoj edhe unë që nuk jam antar partie dhe mund të shkoj për të votuar. Tashi në çdo deg, ka një listë të antarësisë. Që është një listë që është përdorur edhe kur u zgjodh kryetari i partisë që ishte, u zgjodh kryetar partie. Pra është një listë. Ajo listë do përdorur. Është një listë. Së dyti, do të një gjë. Degët janë të tilla që gjithse kush e njeh njëri tjetrin. Nuk mund shkosh ti në Gjirokastër pa qenë antar i PD-s dhe thua erdhon votoj se antar i PD-s. Atje a dinë ata kush janë antar PD-s? Ka një dokument, është lista, është një dokument individual i çdo antari të PD-s që e paraqet, nëse nuk e ka emrin në listë. Janë sa rregulla loje, siç kanë qenë gjithmonë, edhe në raste tjera ku kanë votuar të gjithë antarët e PD-s për çështje të ndryshme. Pra, është një praktikë tashmë që është zhvilluar te neve në Partinë Demokratike, është normale, por organizohet nga komisioni qendror, i cili organizon me komisionet e tij lokale këtë procedurë votimi të referendumit për të vendosur antarësia e partisë, është apo s'është dakord me vendimin e kuvendit për shkarkimin e kryetarit të partisë. Dhe çfarë ndodh më pas, don pas shkarkimit të Bashës? Do shkohet do t'i thyet zotri liro zyrën? Po do shi çdo njerëz kur unë mendoj se një njerëz kur shkarkohet s'ka nevojë t'i thuhet liro zyrën, e liron vet. Dhe unë mendoj që këtu duhet një lojë tjetër përpara, realisht, po t'ishe ndyshe. Duhet që kryetari i partisë që tash është shkarkuar, tip të vetë dorëheqen. Unë e konsideroj dorëheqen një tash ajo nuk u bë, dhe tani ajo u shkarkua. Po përpara, ai duhet ishte do hiqje vet, kur pa që humbi shumicën në parti, humbi mbështetjen në shumicën e antarëve të partisë, dy tipe dorëheqja është një veprim civil demokratik. Dorëheqja nuk të zvoglon, por kundër të rrit shpeshherë. Pra do ta kuptojmë të gjë. Unë vetë kam qenë kryetar partie, humba zgjedhjet 97-ën, pamë si humbra ato zgjedhje që ishte situata, dhe është dorëheqjen të nesërmen. Zoti Berisha në 2013-ën, humbi zgjedhjet, ishte dhe kryeministër, dhe dorëheqën. Pra, dorëheqja është një gest normal, politika ka nevojë për rotacion. Dorëheqja ka nevojë edhe kur humbi zgjedhjet. Duhet të bërtë përpara. Ai nuk u bë. Por dësh bërt pak në tashti. Pra, dorëheqja është një mjet për të krijuar mundësinë e rinovimit të partisë, një fytyrë të re në krye të partisë,
krimit e një besimit e njerëzit. Zoti Pasha nuk e dha dorëheqjen. Ndërkohë ju thoni ju që e shkarkua thoni don se nuk them un. Ju kur them don tha kundërshtarët e tij brenda. Jo kundërshtar, tha Kuvendi Kombëtar me shumë votash. Ai e quaj nuk e konsideron si institucion atë mbledhje që ju bëtë atë tubim, po don që u krijua një organizat anti-amerikane. Shiko, edhe un mund të them që nuk njof këtë apo atë institucion edhe e jam un, po s'jam. Tashi, duhet të mirarisa gjëra. Së dyti, unë do them diçka tjetër, hapë një çështje tjetër shumë të rëndësishme tashi. Që unë desha vetë ta prekja, po e hapë me shumë mirë bërë që hapë. Unë do them të gjë. E para një kryetar partie nuk mundet të përdori si mburoj vende shtete të tjera, kushdo që ofrin të qoftë nga miqtë më të ngushtë për qëndruar në tavolinë në karikën e kryetarit partisë. Kryetari partisë ka një mjet vetëm për qëndruar në karikën e kryetarit partisë. Mbështetjen e antarësisë së partisë tij. Nuk mund të qëndroj kryetari i partisë në një karike kur e ka humbur mbështetjen e partisë tij, po duke thënë se ka mbështetjen nga ky apo nga ai vend. Nuk mund ndodhi kjo. Kjo është diçka, unë do them, jo dinjitoze për çdo person që kërkon ta bëj. Në momentin që kryetari i partisë kupton që ka humbur mbështetjen, thotë unë po largohem. Kjo është përpara se ta shkarkojnë, se ndysh shkarkohet si u shkarkua. Së dyti është shumë e rrezikshme. Është shumë e rrezikshme të quash atë Kuvend Kombëtar me mira njerëz, me delegatët e Partisë Demokratike, me njerëzit nga më të vjetër të Partisë Demokratike, të quash gjithë mira e mira të tjerë që më janë pjesë të fortoret, anti-amerikan. Është rrezikshme sepse kjo krijon dhe tenton të krijojë në mënyrë artificiale atë që nuk është e vërtetë, një anti-amerikanizëm në Shqipëri. Dhe ky është një veprim i rrezikshëm. Dhe unë i bëj thirrje kujdo që përdor të term, mos e përdori, se po shkeni në dras të kalbur dhe po krijoni absolutisht në mënyrë krejtësisht të gabuar, po hyni në një rrugë të rrezikshme. Anti-amerikanizëm nuk ka në Partinë Demokratike. Partia Demokratike është forca më pro-amerikane, më pro-europiane, më pro-perëndimore. Jemi ne. Unë jam të dukem gjatë anti-amerikanun, i ke lezuar mendime, shkrimet e mija, mendime e mija, pozicionet e mija në parlamente kudo, që këtu duket pozicion e njëriut. Pra, unë nuk besoj që mund të më akuzoj njëri asë për anti-amerikana, asë për anti-europiana, asë për anti-perëndimor. Jo, asë një politikan shqiptar nuk kam të gjuar të artikuloj asë nga ne. Don që ndrimi kundër Amerikës. Ne po luftojmë këtu. Por Amerika ndërkohë e shpalli non grata. Ai ishte problem, ai ambasadoria pa lajmëroi tha kujdes ta shikoni nga e ardhmja jo nga e shkuar se do hani bar. Ai ishte problem tjetër. Ai ishte problem që zoti Berisha po e përballon vetë me gjykatën që ka. Problemi jonë i Kongresit, i Kuvendit që është të demokratizoj PD-n, të hapi PD-n, të krijoj mundësi për të bashkëtuar në diversitet duke njohur dhe fraksionet, dhe që di shumë mirë që unë fraksionet i kam kërkuar që 99-ën, apo jo, në kuvendin edhe e Partisë Demokratike dhe në Kështu Kombëtar, nuk u miratua ere, fatmirësisht, u miratuan tashmë, janë të domosdoshme, të ne futëm dashin në kuvend si element të përdoshëm në vendimet e vështire të rëndësishme referendumet parti, pse për demokratizuar partin, forcojmë nivelin e degve, rolin e antarve, pra, në këtë mënyrë partia formohet dhe unë mendoj të bëhet më demokratike, më gjerë dhe ky është pro-amerikanizëm. Ky është pro-europianizëm. E kundërta është staninizëm, është marksizëm-leninizëm, kur do ta centralizosh, ta mbyllësh një parti dhe të përdorësh për slogane për të penguar demokratizimin e partisë. Kjo është esenca, gjërat ndahen, nuk ka punë këtu. Nuk është çështja as e Berishës, as jo e Berishës. Çështja gjithë këtë lëvizje është për ta kthyer PD-n në një forcë të gjallë, të gjerë, luftarake, demokratike, transparente, për të pranuar diversitetin brenda saj dhe pasaj për të përballur me të regjim dhe për të rrëzuar të regjim se kemi 8 vjet. Deklaratat e zotit Basha sot shkuarjen tuaj në Selije konsiderojnë një provokim të ngjashëm me 21 janari. Në 21 janar zoti Basha ka qenë vetëm i brendshëm. Ai ka qenë i brendshëm. Unë nuk e di çka dash të thotë. Po zoti Basha ka qenë... Do shta dojnë që përgjësia për 4 të vrarë, duke se jemi... Zoti Basha ka qenë ministri brëndshmi, ministri një nërë. Nuk kam qenë unë. Unë s'kam qenë. Unë kam qenë, nuk kam qenë deputet në atë periud. Pra, a i ka qenë ministri brëndshmi. Pra, i takon ati të skeroj, zdo thot me atë fjallë. Se i ka qenë ministri brëndshmi, ministri një nërë. Dhe i takon ati të thot, zdo thot me atë fjallë, qënë do të akuzoj me atë fjallë, se ka qenë ministri brëndshmi, s'ka qenë të akuzoj. Më shumë se vetën e vetë, po ti të shumë.
për një senarin. Sa i ka që minë se bërshëm i Shqipëris një senar. Pra, okej, okay, unë mendoj, pra, unë nuk do të zjatën më këtë loj, se më duke të pavënd këtë diskutim, që ose kush hap të gjë, që ose Zoti Basha, dali për Zota ere, që në jesi si minisi bërshëm atë periud. Kjo duhet bërë. Pra ndaj, këtu të jemi, duhet jemi shumë të qartë të gjëra. Vajtë e në pëdoj, ishe një vajtë normale, në vajtëm, duke e, sur ishim 20 sa veta, duke busqeshur, duke biseduar, hym drejt, me duar në xhepa, hym drejt, zum një sallë, ajo shtëpia jonë. Partia Demokratike, se lija e PD-s, nuk është pronë e kërkujt. Nuk është pronë asë njeriut në botë. Nuk ka njeri hipotekë mbi të. Zoti Basha tha që ju shoqëronte, do në ju të komisionit, pa? Ju shoqëronte lumi i Partisë Demokratike. Ja pa ja themu si shë vërteta. Nuk shoqëronte kërkush. Ne unisëm vetë, basi pimi kafe diku, ishim, esëm me këmë kemi shkuar, s'kishim asë njeri, ishim vetëm neve. Hymë brënda, nuk patëm në penges, do t'jem shumë i sinqert me të gjë, nuk kam asë më të vogën gjë, që nuk patëm asë një loj pengese, ishte një media, atje që me njerë e bën lajmë qështje, atë gjë, vajtëm në thashtë dhe i parkur parë në sandën e vogën të mbledhës, nuk shetsuam Zotin Basha që kështë një mbledhë tjetër në sandën tjetër për kra, vajtëm atje, i bën mbledhën tonë, Berisha komunikoj me mediat, nërka që lajmë u dha, erdhën njerës, po, është e vërtet, pasaj erdhën njerës, do të kënë qënë një, nuk njësa qindra njerës që erdhën, militant PD-s, aktivist PD-s, njerës të nderuar të PD-s, absolutisht, erdhën se, ju, ishe një eveniment për ata dhe ishe një eveniment e sot, një, absolutisht, sot ishe një eveniment kjo ishte. Ishte një mesaj, ishe një eveniment, ishte një pikë e rëndësishme në zhvillimet politike të fundit në PD. Dhe qa bën ata, diti qa bën ata që erdhën, dorë tërkitën, asit e zbën. Vetëm dorë tërkitën, përshëndetën, u përshëndetëm si njerës shumë civil, dhe ikëm neve dhe ata bashkë, ka që ishte. Ku janë këtu lumi dhe se di trafikantët edhe kriminelët, pa me thot pak, ku janë, ku i gjetën, atjen për dëpo kur vajtën me gjetën, kishe njerës të armatosur, ja po të themun, ishe një grupë armatosur, nuk asumorëm me ata fare dhe asumorëm me ne, do t'jem shumë ashtu, por ama, në që tjesë kishte, ne atje gjetëm të sa njerës të armatosur, nuk e di qarishe, a ishën të gardës, mund ishën të gardës, që ishën një grupë gëgjaj madhë, për 10-15 vetës a ishën, a qarishe nuk e di fare, ne ata gjetëm atje, nuk u morën fare me ne, do t'jem shumë ashtu, fare, asne me ata, bile i përshëndetëm. Po si do bashkëtoni tani në një çati duke dohon do të merrni po unë mendoj që merrni si funksionon te Berlini para vitit 89 dohon unë mendoj se checkpoint Charlie jo e keni gabim e keni gabim partia demokratike se li është partia demokratike është institucione të reja që do zgjidhen në ditët e ardhshme në periudhat e ardhshme është selia PD-s është selia të gjithëve është selia që i na përmbledh të gjithëve neve, edhe shumicën që ka PD-n, edhe minorancën që ka PD, që do ketë PD-ja. Prandaj ne njohim fraksionet. Kush të doj të bashkëtoj si minorancë, qoftë nuk do ketë shumicën, a është me votë, do dali me votë, të bashkëtoj si fraksionet. Pse i formalizuan fraksionet në kuvend? Pikërisht për të arsye, për të bashkëtuar në diversitet. Dhe gjithkush nga ne ka të drejtë të krijojë fraksionin e tij, po të doj dhe të marri atë pjesë që takon në bazë të mbështetjes që ka. Pra, pse? Ne pse formalizohen fraksionet? Pikisht për të gjë. Për të bërë mundër të i bashkëtohen me dignitet dhe me hapësira për katse edhe për ata që me në ndyshe pra dyshim brenda një programi të madhë të PD-së, dhe shpun dashja së programi, po brenda një programi të madhë, ne futëm dhe fraksionet, si që janë në një pjesë të madhë e partive liberale në kuptimin e liberalizimin organizativ, jo si konservatorë, në një parti konservatorë që nësë djathë. Si nësë kjo për mua është e vleshme partit e mdhaja. Partit e vogla nuk ka nevojë fraksionet, janë të vogla. Partit e mdhaja që duan të marrë një shumisën dërmuset e elektoratit, për që në fuqi qeverise e vetë ato ka nevoj për të njohë diversitetin më natyre dhe ka forma ndryshë. Njënga forma... Ama kanë institucionet përbashka, ndërsa ju nuk keni asë një institucion të përbashka. Prandaj kanë fraksionet. Dhe gjeri dhe kuvendin, do nuk bëtë kuvendin datën 11, Zoti Basha nuk ja u njohë. Zoti Basha do bëj kuvendin në datën 18 këtë shtunë, ju nuk ja njihë. Në datën 18 ka vetëm një eveniment politik PD-ja, referendumin për të miratuar vendimin
e shkarkimit të kryetarit të zotit Basha. Dhe zotit Basha kështu thotë, ka vetëm Kongre, një kon, kuvendi, shiko, kuvendi mbylli separin në datën 11 dhe mori vendimet e tij. Dhe kuvendi sovran, tashmë vendimet e kuvendit në përndryshimin statuar kanë hyrë fuqi, pritet të ratifikohet vendimi për shkarkimin e zotit Basha dhe kaq. Të tjera gjëra nuk janë më, nuk janë kuvende. Shumise, dhe, a, po mos shenë marë, po, a, po. Ne, që ose neve nuk do kishim shumisen dërmuse delegatve në kuvende një mëdhetës, po. Do ishe dështim, a are mund të japishe rrugë diçka e tjetër. Por në momenti që kuvende i datës një mëdhetë konfirmoj me shumis të plot, të stër madhe, vetën e ti, dhe mori vendimin ti, dhe kuvend vazhdon, u dhe tha dhe kjo gjë, kjo kuvend do vazhdoj të quhet i mbledhur, deri sa të bëhet kuvendi tjetër në mars. Dhe ndërkaq ky delegon veprimin e përditshme komisionit. Sa dhe kjo. Pra kuvendi tjetër nuk ka ta dish. Mund të ketë antikuvend, mund të ketë antikuvend, antikongres, çfarë do duash ti. Po kuvendi nuk ka dhe s'ka asnjë vlerë. Pra në datën 18 ka vetëm një element politik. Por ndërkohë, ja një sekond, kemi një konflikt civil që të cilin po. Në datën 18 ka vetëm një element. Referendumin parti. Kaq. Dakor. Ndërkohë, zoti Basha, si pas gjitha gjasave, do mbledhi mbështetësit e ti, do bëj kuvendin, do marri masa duke ju përjashtuar juve, shiko, se ju përjashtuar zoti Basha, jo, zoti Basha do shiko, bëj përjashtuar juve, nuk, si shkarkoj dje, shiko, dje nga funksionet. Ne nuk vëjet veta, në analizë fundi do në ja konflikti ty, do vej në gjykat. Ja të thymë të edi, ne nuk përjashtuam kërkënd. Ne nuk përjashtuam, shkarkimi shetë përjashtimi shtetët. Bilene i bëjmë thirrje, qose duan të bashkëtojnë, mund të organizohen në format të ndryshme dhe fraksionesh. Së dyti, unë i them vetë gjë, kushdo që ka dëshirë, kush të hapet procesi i rizgjedhjes kryetarit, i zgjedhjes kryetarit Partisë Demokratike, i do hapet një ditë, apo jo, nuk do vazhdojë gjithmonë me komisionin që është, ka të drejtë paraqisje kandidaturën, si i barabartë midis barabartëve. Dhe aty të masi pasaj, sa kanë mbështetjen, në parti, kur numërojnë votat. Kjo është rruga demokratike. Mos mendojmë bja tjera. Shiko, nuk zgjidhen elementet në partinë demokratike më me metoda marxiste. Nuk zgjidhen me preshtime, nuk zgjidhen me largime, nuk zgjidhen absolutisht me mbledhjet që i ngjajnë mbledhjet të plenumit komitet qendror dikurshëm, që ditë me listën atyre që do preshtoheshin dhe i rrethuar edhe me forcat e policisë për rreth. Ka ikon të kohë, duhet kuptojmë drejt, duhet jemi shumë të sinqerë të hapur midis nesh. Kryetari partisë, që në momentin që e ndjen që ka humbur shumicën, jep dreqen vetë. Nuk ka nevojë të arrijë detet shkarkimi normalisht. Shumë ndonë gjithë vend botën demokratike. Dhe t'ja për dreqen është një gest civil. Njeriu mund të jetë shumë i rëndësishëm, edhe pa qenë kryetar partie. Kryetar partie të përjetshëm nuk ka, s'ka gjithë kemi qenë ikim vim dhe prap ngelim njerëz me një reputacion, me një vlerë, me një kontribut, apo jo, pa qenë kryetar partie. Se shkonditi e shkonda partia. Në mënyrë të përjetshme. Prandaj do të kuptohet mirë kjo, njerëzit duhet të lidhet me sekarike me thonjë. Në momentin që është një moment, i rrihet drejtë. Unë e kam ndodhur që tash pak përpara, 97-ën, ku bëhet. Ne kemi diskutuar kur ishte derën e kaluar këtu. Po, por kthehemi tek deklaratat e sotme të zotit Basha. Do përgjithësi deri tani do gjatë tyre 3 muajve, 4 muajve që nga 9 shtatori ka mbajtur tone pajtuese, don ka reaguar si në surdin. Ndërkohë sot ishte në perceptimin tim dhe shumë veta dhe dojnë që ishte i ashpër, përdori terma shumë të ashpra. Unë mendoj që duhet jemi të qetë. Të qetë të gjithë. A mendoni se kërkoj të fiton të një lirin, do në kur tha që mori fund dualizmi në Partinë Demokratike? Shiko, një sekundë, Zoti Basha ka qenë kryetar partie për 8 vite. Në qoftë se ai ndjente veten sllav për 8 vite si i Berishës, nuk meritonte të ishte kryetar partie. Një kryetar partie i cili nuk mendon që është i lirë së kryetar partie, më thotë, më vjen keq, unë po jap drejtën se bëj dot rolin tim. Kjo është e ndershme. S'mund të rish 8 vite, pastaj thua se isha 8 vite sllav i Berishës. Kryetari i partisë del për Zot. Pozicioni i tij, vetes tij, nëse nuk është i Zoti të kontrolloj partinë, të ruaj lorën e tij, are largohet përpara. Kjo është rregulli numër 1. Nuk shihet kryetari i partisë mbas tjerëve në botë, kur. Është e pa imagjinueshme një gjë e tillë. Qose si ti kryetar partie gjen e shikon që nuk e kryen funksionet tua, por i arsye nga më të ndryshmet, qoftë për një person, qoftë për grupe të tjera, jep dorëqen. Kështu ndodh kudo. Ke plotë gjëra të tilla.
flotë kryetar partish në gjithë botën demokratike dhe jo vetëm kryetar, por edhe kryeministra kanë qenë. Kanë ndonjë heqjen se kanë quajtur, kanë nuk e kryet funksionet e mia. Pra kjo është çun dot. Nuk bën, nuk ka kryetar parti në botë demokratike e flas që mbas 8 vite thotë që unë tash u lirova. Pasi që humbim dy palëzire politike, mbasi humbim një palëzire lokale, mbasi dorëzuam mandatet me njësri personale të Zotit Basha, duke në bërë fakt kryer neve. Vendimet dhe, që morët të shtunën në Kuvend, i depozituat sot në gjykat? Besoj se po, nuk jam marrë me atë gjithën drejtën, se nuk jam jurist, por nga sa di, nga sa pyeta, më thanë që do depozitoshin sot brenda a fatit të kohor që mbylleshin zyrat. Por më shumë se kaq mos më pyet mua sepse është një fushë që në që jo, unë di politik, unë di që do gjykata nuk jau certifikon, nuk jau njef. Kto, jau quan të paligjshme. Gjykata është dhe një vendimet e Zotit Bashës. Gjykata është detyruar të certifikojë më një herë sepse atje ishte masa e delegatëve të partisë. Gjykata të tillë që mund të bëjë të tilla veprime të ndryshme nuk mund të ketë. A, në Korenë Veriut po. Të Kimion Jungu, si ka e menej. Ate mund të ketë, po Shqipëri nuk besoj. Pra, unë mendoj që të gjithë dojnë shumë kujdesëm të shmi, ne jemi shumë kujdesëm, shumë të qetë, po respektojmë të gjithë regullë formale, dhe të gjithë të respektojmë të regullë dhe parime demokratike. Ska rukëtit, ndyshe pasaj. Si e gjukoni deklaratën, do në provokimin, nga cmimin e Ramës sot në Facebook, kur citon të Samuel Beketin. Ja, nuk e di dy të çmendur, tha dy të çmendur brenda një shtëpie. Rama është i shqetësuar, realisht. Unë e kuptoj Ramën. Përse mund të jetë i shqetësuar, do të jetë një njeriu më i lumtur, më fatlum. Jo, e ke gabim pare, Babarama. Në momentin e parë duket kështu situati. Por ai i shqetësuar se po kupton se Partia Demokratike po forcohet. Po zgjerohet. Do bëhet parti luftarake, do bëjë një opozitë fort, të vërtet. Dhe e di se kjo Partia Demokratike, siç po rigjallërohet tashti, siç po ringrihet tashti, do ta përmbysë atë shpejt. A e di mirë të gjë. Prandaj Rama është shqetësuar, është shumë i shqetësuar bile nga çfarë po ndodh Partia Demokratike sot. Është gabim i madh mendosh që Rama është i gëzuar. Jo, nuk po gëzuar. Rama është i gëzuar me statu quo-n e Partisë Demokratike, me atë gjendje kënet Partia Demokratike për kaq vite, ku ai fitonte kur të deshte, siç fitoi kur deshi ka fituar. Apo jo? Është apo jo? Ka fituar. Pra, ai me atë që kënaqur ai, me këtë gjallëri që po merr PD sot, ai është friksuar absolutisht. Ai ndjen që kjo do të çojë në një opozitë vërtet të fortë që do ta rrëzojë këtë regjim, i cili është një regjim krejtësisht jo demokratik, autokrat, jo perëndimor, tipit lindor dhe që po e largon Shqipërinë zot zhëdit nga Europa perëndimi po bëhet në lindje. Është qartë. Në Kuvend ju morët vendim do që ndryshuat deri dhe vullën, logon, stemën e logoja u kthye. Mos krijuat një parti të re. Jo, logoja pa. Jeni gati për një plan B në qoftë se do nuk arrini ta merrni. Jo, s'ka pas kaç të marrim, kemi është tona, është e PD-s, gjithë PD-s jemi. S'ka të marrim. Tu nuk kemi as të marrim, as të lëm. Kuvendi, si PD-s, ne jemi të PD-s, ti e thua për muret e tullat. Po, ma to janë pjesë e PD-s. Edhe pasuri, nuk janë pjesë, pasuri e dikujt. Nuk janë hipotekuar nga dikush. Atan, po janë pjesë e PD-s, dhe PD-ja nuk është as njëri, as dy, as pesë. PD-ja janë mira e mira antarë të saj. Sigurisht, kjo është fryma, politika është fryma. Jo, por në analizë fundit shkohet në legalitet. Në analizë... Sepse donë termi për partit sinonimi i partis është subjekt. Jo. Ju do jeni një subjekt që do keni të bëni me palë të treta. Shiko, me komisionin qendror të zgjedhjeve, me parlamentin. Patjetër. Në qoftë se do nuk arrini. Ne kemi këto sepse e tregoi e Kuvendi këtë gjë. E treguan mira delegatët. Pra, vendimet u morën transparente me shumicë dërmuese të delegatëve. Pra, ishin kryesisht normale dhe demokratike. Kjo është demokracia. Aha, në qoftë dikush do thotë, do shpallë në Shqipëri gjendje e zakonshme, siç e rrethuan me makina policie zyrat atë PD-n ato ditën e shtunë, që ishte një turp i botës ajo. Apo siç po bëjnë disa kolegë të PD-të që po çojnë denoncime për kolegë të tjerë PD-s në SPAK sot, pse se thonë na votët simbolet, që simbolet votëm. Kur votë simbolet, kujt janë, nuk janë të dy vetave. Simbolet janë të madhe, mira
antarëve të PD-s, mira e mira simpatizantët të PD-s, janë të atyre që kanë luftuar që nga dhjetori në dhjetës për PD-n dhe vazhdojnë akoma në luftën sot. Simbolet nuk janë pronë private e dikujt. Simbolet janë pjesë e masës e njerëzve, PD-ja për të bëhet nga masa e njerëzve. Dhe atë tregoj kuvendi i fundit. Dhe atë tregoj dhe ngjarjet e tjera që do jenë në të ardhmen. Shumë shpejt do jenë. Protestat e mëdhaja do bëj PD-ja, lufta politike që do bëj PD-ja, përdorimi gjitha mjeteve demokratike opozitare për të përmbysur të regjimin. E qartë. Aty në kuvend ndodhi diçka doon që u bë një korrigjim moment fundit, ishin 27 veta pa, në komision. Ishte problem teknik, na sa diun. Ishte problem teknik. Pa asnjësi. U te i kaluar. Por kthehemi tek ajo çka do ndodh më pas. Sepse un këmbgul tek kjo doon tek termi subjekt. Tek termi subjekt elektoral. Shiko, subjekt është PD, është partia, nuk është objekt. Po. Se nuk është zyrat, nuk janë muret. Po kjo është subjekt. Ç'është subjekt? Subjekt janë njerëzit. Pra, subjekt janë njerëzit, subjekti së drejtës. Subjekti, kush do të çojë emrat e kandidatëve? E keni gabim. Subjekti janë njerëz. Do të zgjedhjet parakoshme tani do të ishin. Do të çojnë parakoshme për kryetarët e 6 bashkive. E dikush do të çojë. Kush do të çojë? Ata që përfaqësojnë masën e PD-s, ato vendimet e kongresit, e kuvendit saj. Po do njëjë KQZ-ja. KQZ-ja do njëjë atë që një gjykata. KQZ-ja do njëfi vendimet e kuvendit kombëtar, askush tjetër mund të bëdali nga ajo gjë. Shiko, do të kuptojmë qartë. Askush nuk mundozi me zjarrin. Ne kemi hyrë PD-ja po kreu atë që se ka kryer kur, një lëvizje nga poshtë lart, një revolucion paqësor, shumë demokratik, duke respektuar të gjitha ligjet e vendit, të gjitha normat e demokracisë dhe unë besoj se askush mund guxojë të kundërvihet saj se ndyshe pasaj rrezikon rënd. Me qartë. Të gjithë parashikojmë që ka përqenë një dimër shumë intensiv me zhvillime brenda Partisë Demokratike. Jo vetëm brenda Partisë Demokratike. Në tërsi në luftën politike të vendit me Partinë Demokratike të ringritur, të riforcuar për të bërë një opozitë vërtet kundër këtij regjimi. Zoti Shehu, falenderoj shumë për intervistën. Falenderoj juve.